Zoti Noka, juve sot keni një takim, këtu na e ka lajmëruar presidenti. Çfarë prisni nga ky takim, çfarë bisedash do të ketë në fokus pavarësisht se ne me detaje do të njihemi pas takimit të sotëm, pas dita? Kam përshtypjen se është si data politike, shqetësimi i presidentit, ka qenë në çdo moment për hir të realitetit, presidenti i ka ndjekur situatën politike, zhvillimet e saj, qëndrimet e palëve, por edhe kontakte që ka pasur në mënyrë të vazhdueshme, formale dhe informale me partitë politike. Besoj që do të jetë një konsult për datën e zgjedhjeve lokale. Po, pra ju si opozitë e bashkuar kërkoni shtyrjen e tyre, por deri kur, në çfarë afati kërkoni ju? Për nesër është shumë e rëndësishme që të krijojmë mundësitë për zgjedhje, pra realisht zgjedhjet janë kapur pengë nga kryeministri Rama, jemi në kushtet e pamundësisë për t'ia besuar atij tashmë mbajtjen dhe zhvillimin e zgjedhjeve, pra infrastrukturën zgjedhore, kështu që në këto kushte aksioni jon opozitar është largimi i zotit Rama si drejtuesi i zgjedhjeve të ardhshme, qofshin ato parlamentare apo lokale. Kjo është një kusht i pa negocueshëm nga ana jon. Nërsa pjesa tjetër është gjithmonë në varësi të ndërhyrjes së kryeministrit për të përcaktuar edhe ai kemi një qendrim të palëkundur, kemi edhe vendimin e presidentit për të shtyrë zgjedhje, më pas mazhoranca ka vendosur të shkarkojë presidentin. Do vazhdoni me protesta? Do keni një përshkallëzim? Sipas ti, qendrimi i tij është i lëkundur, do t'ja lëkundim akoma më shumë deri kur ai ta kuptojnë që është rrëzuar dhe ka të pamundur që të vazhdojnë të qeverisë. Pra ky është edhe aksioni opozitar, nëse akoma nuk ka kuptuar, do ta bëjmë që ta kuptojnë edhe një gjë të tillë, por besoj që edhe ai tashmë është ndërgjësuar dhe e kupton që ato mira qytetarë që dalin çdo javë përpara zyrës ti e kanë një hall më tepër se pjesa e politike, pra nuk bëhet fjalë thjesht për rotacion politik, por bëhet fjalë për zgjedhje zgjedhore, për votën e lirë, për problemet që ai i ka krijuar shqiptarëve me këtë qeverisjen e tij, me korrupsionin e tij. Konkrete, çfarë hapi konkret do të merrni? Domethënë si do të procedohet me protestat? Për ne tashmë është një rrugë pa fund pjesa e protestave deri në largimin e zotit Rama. Pjesa fundore është Rama. Në që se ai nuk arrin të kuptojnë, në që se ai e ka përgjësin dhe gjen një solucion për ndalimin e protestave, besoj që është në tagin e ti, në detyrin e ti, në fundfundit edhe të reflektimit, por gjykoj që në të momente i vetëmi solucion për kthimin e opozitës në institucion për qetësimin e qytetarëve është largimi i tij. Zotin Doka, juve keni krijuar edhe Aleancën Qytetare për Mbrojtjen e Demokracisë. Çfarë synon kjo? Kjo është në shej përgjësit, pra që mëse qytetarë tashme janë në një aksion qytetarë për paranëlimin e kësaj këtë qeverisje, besoj që është një përgjësit gjithve, që të azgjerojmë në fundfundit edhe këtë këshill që ne e gjykojmë, që të ka mjaft njerëz intelektual që dëshirojnë që të dalin në zot vendit tyre. Disa prej tyre e kanë edhe të pamundur që të ndjekin në çdo moment protestat, por kanë mendime, kanë ide, kanë përgjegjësi, dhe kjo është shumë e rëndësishme që ne këto persona ti afrojmë dhe të bëjmë pjesë të kësaj lëvizje, pjesë drejtuese, pra që të japin mendime, ide, se cili do të jetë ballafaqësimi, se cili do të jetë vendimi i opozitës bashkuar dhe i gjithë qytetarëve, edhe nëse do të ketë një aventurë nga ana kryeministit Rama, që data 30 qershor tashmë të jetë një ditë pushimi, një ditë plazhi, por jo një ditë votimi. Pra juve nuk keni ende një mekanizëm konkret se si do ta përshkallëzoni aksionin tuaj? Jo, ka një agent, pra këto janë hapat e parë. Besoj që Partia Demokratike, si partia më e madhe e opozitës, i mori vendimet e veta nëpërmjet Këshillit Kombëtar, i takon opozitës bashkuar që të harmonizojnë edhe qëndrimet, vendimet tona, që të jemi të qartë edhe si opozitë me hapat e medeshëm. Çfarë do të thotë kjo?
Po, do thotë që do të organizohemi në të gjitha detajet, me protestat, me qëndrimet, në çdo bashki të venit, ndoshta duke u ballafaçuar edhe me aventurën e Zotit Rama edhe në fushatën e tij të njanshme. Shkojmë deri në 30 qershor dhe Rama vazhdon dhe do të mbajë zgjedhje, qoftë ato edhe me një parti, qoftë ato dhe monopartiake. Juve çfarë do të bëni në 30 qershor? Nuk do ta lejon. Në çfarë forme nuk do ta lejon? Në të gjitha format e mundshme demokratike. Edhe luftë civile? Jo, lufta civile nuk është formë demokratike, në gjitha format demokratike. S'ka nevojë për luftë civile për të penguar një kryeministër vendorë. Ju do të protestoni atë? Ne do të mbrojmë zgjedhjet për hir të realitetit, pra nuk do t'i pengojmë, po do t'i mbrojmë ato. Edhe kjo besoj që është një detyrë patriotike e çdo shqiptari edhe vetë socialistëve.